Raportuesi i misionit paszgjedhor i Këshillit Evropës në Maqedoni, Stefan Shenah, është shprehur i shqetësuar për zhvillimet e fundit të tensionuara në Maqedoni, duke vlerësuar se situata paraqitet dramatike dhe rrezikon rrugën e saj drejt BE-s. Misioni do të shqyrtohet gjatë këtij muaji në Asamblenë Parlamentare të KE-s dhe do të analizojë zgjedhjet e zhvilluara në Maqedoni, të cilat janë kontestuar nga opozitat dhe kjo e fundit prej kohësh ka bojkotuar parlamentin. Shenah ka theksuar se situata po bëhet akoma më konfliktuale me protestat e opozitës kundër qeverisë dhe me konfliktin e rindër etnik me shqiptarët, çka rrezikon ta lërë Maqedoninë pas në rrugën e saj drejt integrimit në BE. Ndërkohë në Maqedoni priten të zhvillohen të tjera protesta kundër vendimit të gjykatës për rastin Monstra dhe shqiptarët nga e gjithë bota janë sensibilizuar me ta duke organizuar protesta në vendet ku jetojnë e punojnë. Protestat mbar shqiptare janë organizuar në të gjitha trevat etnike nga Shkupi, Tetova, Gostivari, Dibra e Tirana. Nismës kundër dënimit të padrejtë me burg të përjetshëm të 6 shqiptarëve janë bashkuar dhe patriotë që jetojnë në diasporë si në Amerikë, Londër, Stamboll e Zyri. Ata prej ditësh kanë dalë në sheshet e kryeqyteteve të botës apo pranë ambasadave shqiptare e maqedonase për të mbështetur vëllezërit e tyre shqiptar në Maqedoni me veshje e flamuj kombëtar në sloganin Shkupi jemi me ty.